Qeveria Moret e Zi ka dhënë pëlqimin për disa personalitete me emrat e të cilve do të emërohen disa rrugë në Ulqin. Së shpejti e gjithë lënda do të jetë para këshilltarëve, ndonëse tabelat e reja të emrave të rrugëve të Ulqinit janë duke u vendosur, dekleroi për televizionin të UTA kryetari i kuvendit të komunës së Ulqinit, magjister Fuat Haxhbeti. Sa i përket vendimit për emrimet rrugëve, ne kemi pas 6 emrime të cilet kanë procedurën ligjore e kanë të ndryshuar krahasim me emrimet tjerë, sepse janë emrat e personave të cilët ka më pak se 20 vjet të cilët kanë vdekur, kanë ndruar jetë, kështu që në bazë ligjit është që pëlqimi për atë edhe për raste, atëherë ato duhet deri në 50 vite, raste historike, që të jep pëlqimin qeveria Malit, ashtu është ligji, kështu që ne kemi ndërruar procedurë ligjore, kemi çuar në Ministrinë e Kulturës, ajo ja ka çuar qeverisë së Malit të Zi, kështu që mund të themi se sa i përket emrave të rrugëve të 5 rrugë ka qenë, të cilët me Nan Tereza, rruga Nan Tereza, rruga Alipo Drinja, rruga Simon Filipaj, rruga Pavle Mijović, rruga Fiqeria Sanaga, si dhe data 20 tetori 1990, mund të themi se kemi pëlqimin nga qeveria Malit Zi, kështu që ka kaluat procedurën ligjore. Normalisht Ministria Kulturës ja ka dërgu qeverisë së Malit Zi një shemo, e kemi quë edhe ne nga shërbimi i kuvendit, kështu që mund të themi se sa i përket tyre rrugëve mund të marrim sancion e kuvendit në çdo moment dhe t'i miratojmë definitivisht dhe t'i vumë këta emrime rrugësh. Kurse për ta tjerët pjesë tjera aty qytetit ton, domethënë emrimet e rrugëve të cilët nuk kanë nevojë pëlqimin e qeverisë malezi, por kanë nevojë pëlqimin e Ministrisë së Kulturës, ne i kemi miratuar mbas ligjit, kemi miratuar sa i përket mikrotoponimeve, këto i kemi miratu dhe shpresojmë se prej nesër do të fillojmë që t'i vujmë emrimet e rrugëve në për rejon të shtojit. Ato shpresojmë se edhe kanë dalin në fletë zërtare set. Ja kemi të shumë dërgu në mënyrë grafike dhe ata emrimet rrugëve të mikrotoponimeve dhe të bashkisë lokale shtojit, ja kemi që dhe Ministrisë së Punëve të Mbrëmshme, shtu që ata prej tanës, kishë mund ashtë prej kësaj tane, ka i pas obligim ligjor që dokumentacioni të identifikimit, dhe më thanë emrimet e rrugëve ku banojnë qytetarët e komunës sonë, ti japin me emrimet të reja, dhe më thanë saj përket prej ullës të uta edhe deri në breg të punës, gjithë qytetarët normalisht se cilët cilin tërsh dokumentat e reja, do t'i kenë rrugë me emrë të numrave, dhe më thanë me ta emrimet të reja, si dhe kja pjesa e qytetit, pjesa urbane, saj përket limanit 1-2, pinjeshit 1-2-3, rruga Mollëbeqirëve dhe disa pjesë tjera të cilët i kemi miratuar. Do të thotë që tash pritet që ky vendim të zbresë para këshilltarëve. Mendoni që opozita përsëri do të ketë vërejtje dhe kërcënohet me paraqitje me padi në gjyqin kushtetues? Aja, më të themë se edhe opozita, pjesa e opozitës malezeza apo prosërbe, ajo normalisht e ka ndoshtë edhe përpuna votuzve të tyre dhe ata bajnë politikë, me gjithë se kja qeshje nuk ishtë vetëm qeshje politike, kja ishtë qeshje esenciale jetësore, për është sepse ne kemi qenë qytetit qili nuk ka emre rrugsh, nuk ka pas emre rrugsh, kështu që ne ata mund të akohet, kushdo që të shiron mund të akohet, mirë po ne procedurën ligjore kemi jemi mundu që ta nderojmë deri në fund. Për atë edhe kesh faktikisht punë një vjeçare me themelimin, sepse ishte dashur të themelu kryesia të bashkive lokale që të nderohet kjo procedurë dhe jemi, mund të themi, në fazën e përfundimtare. Ministria e Kulturës këtë programin cilin e ka miratuar këshilltarët e kuvendit komunal, ai program është dërguar në Ministrinë e Kulturës, është dërguar dhe propozim vendimi për emrimet e rrugëve, sepse është procedura ashtu, kështu që tash sa i përket propozim vendimit për emrimet e rrugëve, cili do të dalë në fjellë zërtare, Ministrija Kulturës e ka obligim brenda muajit, dhe më thanë 30 ditë ka obligim, kështu që shpresoj se deri me 5 shtator ne do të mbledhim kuvendin, në mbledhe jashtë zakonshme, normalisht, sepse jemi në këtë fazën e pushimeve saj përket seancave dhe mbledhjeve të kuvendit komunal, dhe shpresojmë se deri me 5 shtator Ulqini do t'i ketë miratuar në mënyrë ligjore të kompletuar gjithë pjesë 90% të pjesës urbane të qytetit, edhe bërësia lokale shtojë do t'i ketë emrimet e rrugëve. Ndonë se është punë fillestare, ende është proces në fillim,
Mendoni që duhet vendosur në disa pikat e qytetit, sidomos në hyrje nga Tivari apo Shkodra, edhe mapat për të orientuar njerëzit që vizitojnë Ulqinin edhe të gjejnë adresat më lehtë? Pa tjetër në obligime, dhe pse sish ndoshta obligimi i shërbimit kuvendit, ne përveç që këta vendime që si dhe të kemë në amiratu dhe kemi qu në sekretariatin për mbrojtjen e mjedisit dhe komuna ligë, i e kemi qu dhe më thanë Ministrisë të Punëve të Mbrendshme, për sektorit i cili jap dokumentacionet për kaqe për qytetar, i e kemi qu dhe shërbimit për informim të Ministrisë të Punëve të Mbrendshme, i cila përgatit zgjedhjet i cilja ka një ingerencët e veta listat zjedhore të qytetarve, kështu sepse edhe ata janë faktikisht janë të blokum, për ashtu sepse nuk e kajnë qartë, sepse jenë në qytet cili s'ka pas ata, në mënyrë grafike ne ja kemi dërgu edhe atyne, kështu që shpresojmë se përvesh e tyrë, ne do t'ja qome edhe që sepse faza përfundimtare ma më rasi ndër të tjera, ta është edhe që të dalë në të kemi në Google dhe të kemi në çdo turisti cili vjen që niset prej Gjermanie me shku në një shtëpi ku do me banu me mujtë prej Gjermanie apo prej qytetet e tjera, prej vendet e tjera, ta ketë në përmes të GPS-i, ta ketë adresin të sakt dhe të qartë që ku do me banu apo ku ka qëllimin ku do me shku. Të tjera ka dhe efekte turistike? Pa tjetër, sidomos efekte turistike ma kërësor janë kja pjesa e plajës madhe dhe shtojit, mirë po efekte turistike krejtë zona urbane në qytetit të Ulqinit ishë faktikisht gjatë verës në kemi një zonë dhe pa emrinit rrugë me sigurie kanë pasë ma fështisht sepse kanë qenë rrugë të cilët i kanë vu qytetarët vetë, mirë po sërë tash do t'jenë zyrtarisht dhe shpresoj se në një fat 20-30 vjeçarës do t'ketë ma kush vrejtje në ata rrugë dhe do t'mesin aty sepse aty i takojnë ato i qytetit. Draft plani për dedikim të veçantë të zonës bregdetare është një sfidë e madhe për Ulqinin, sepse administratës qeverisjes vendore i kërkohet një mendim i shpejt për këtë dokument, por Mustafa Gurana, sekretar për urbanizëm e rregullimin hapsinor, premton se ne do të mbrojmë vetëm interesat e qytetarëve të Ulqinit, edhe pse opozita bën vërejtje për afatin shumë të shkurt për të dhënë, për të vlerësuar këtë dokument vëllimor. Me datën 31 të vitit të mujtë kaluar, do të thotë korrik, të 2000 mujtë korrik, në ka shkresa për kryetarit të komunës, e cila vjen nga Ministria për Zhvillim të Qëndrueshëm dhe Turizëm, që Komuna Ulqinit të japë një mendim lidhur me planin hapsinor me dedikim të posaçëm për zonën bregdetare. Duke marrë parasysh shkresën e cilë e vim për ministrisë, që në shërbim vjen me 31, e duhet të jepet përgjegje me një, ne kemi pa mushme që të japin një përgjegje, aqë të shpejt, dhe duke konsultuar edhe me komunat tjera, në të gjitha komunat ka ardhë me të njajtën datë, do të thotë disa kanë pritur, kanë dokumenti ka ardhë një ditë ma parë në shërbimet e komunës, por të në shërbimin tonë, do të thotë në shërbimin e sekretariatin për zhvillim të qëndrueshëm dhe urbanizëm në këtë komunës Ulqinit, ka ardhë me datën 31 korrik. Ne e gjithë me të arsyshme që të qojmë të gjithë antarve të komisionit të cilën e ka formuar kryetari i komunës për një komision profesional për mbikëqyrjen dhe realizimin e planit hapsinor të komunës Ulqinit deri me vitin 2020. Dhe i përgatitme shkresat që të gjithë antarve, do thotë të ti komisioni profesional, dhe klubeve të cilën bën pjesë në komunën e Ulqinit. Mirë po, ne me ju thanë të drejtën e kemi pa fare të rastishme se është një afat i shkurt dhe kërkesa jonë e dim se ka qenë shumë e shpejt, por e kemi pa që mos dvanohen e kemi dhanë deri me 4 nëse kanë mundësi. Na e duke menduar që nëse disa klube kanë me nap disa mendime dhe deri me datën 10-11 që t'ja dërgojmë ministrisë përgjegjen lidhur me këtë plan. Është masë e qarë që disa këshiltarë kanë dhanë vretje, por edhe me telefon, na kanë telefonu që është afati shumë i shkurt. Unë me ju thanë të drejtën, sot kanë biseduar me përfaqësuesit e disa komunave, edhe ato nuk e kanë dhanë ala, por duhet që dhe në javën tjetër që
të japin mendimet e jona lidhur me këtë plan. Ky do të thotë është plani hapsinor me dedikim të posaçëm për zonën bregdetare. Ktu bajnë pjesë të gjitha komunat bregdetare në territorin e komunës së Ulqinit. Zoti sekretar, interesimi i opinionit i qytetarëve të komunës së Ulqinit, as më pjesë tepër i pjesës urbane, interesimi është shumë i shtuar për fatin e Valdanosit, por edhe të zonave tjera bregdetare. Mbi të gjitha kryporia, ka ti diçka propozim, është definuar diçka, a rrezikohen këta me këtë plan? Shikori, më i thënë të drejtën, situata si ky plan i cili është i propozuar, ky është do të thotë inovimi i draftit të këtij planit i cili është në vitin e kaluar, Komuna Ulqinit nuk e ka dhënë pëlqimin për aprovimin e këtij plani. Ka dhënë vërejtje të cilat ka propozuar që ky plan mos të aprovohet. Mirpo këtë vit ka inovimi i draftit dhe ka ndryshime të vogla, por jo aq se sa është nevojshme. Duke marrë parasysh sepse që plani ky është plan hapësinor për zonat bregdetare, ky duhet të jetë në përputhje me planin hapësinor të komunës së Ulqinit. Do të thotë duhet të jenë i harmonizuar. Në për momentin, meqense komuna e Ulqinit nuk e ka të aprovuar ende planin hapësinor, kemi disa mos harmonizime dhe do të kemi probleme në lidhje me aprovimin e këtij plani. Duke marrë parasysh që në draftin e planit të hapësinor, Komuna e Ulqinit ka dhënë disa vërejtje dhe sugjerime për planin hapësinor. Të gjitha ato vërejtje duhen që të implementohen edhe në planin hapësinor me dedikim të posaçëm në personat bregdetare. Sa i përket zonës të Valdanosit, vërejtje të cilët nuk janë në përputhje me përfundimet të cilët i ka aprovuar kuvendi komunës së Ulqinit, me qenë se në këtë zonë ishte para parë që të ndërtohet një objekt turistik, do të thotë isha para parë një zonë ku ne do t'i japim vërejtje të jona, kurse në zonën e kryporës, aty është para parë si kurse zonë e cila do t'jetë me atraktivitete sportive dhe për ruetjen e zogjve. Mirë po, ne pa marë parasysh në planin hapësinor cili ishte i propozuar në draftin e planit, zona kryporës ka mbetë si kurse parki natyrës, për ruajtjen e natyrës, edhe Komuna e Ulqinit, kuvendi i Komunës e Ulqinit në përfundimet e veta ka dhënë pëlqimin dhe përkrahjen e përpunusit që për zonën e kryporës ka dhënë një propozim të tillë që krypore të jetë parki i natyrës dhe në atë drejtim edhe ne duke mësoj se ne edhe qytetarët dhe të gjithë klubet do të kenë në atë drejtim do të japim vërejtjet e jona që komuna që kryporja të jetë parki natyrë, të thotë të mos jetë e lejushme që të banë ndërtimi në atë zonë.